Ju përshëndetit topë nga zemrë dhe dhonë King, rasim, ju përshëndetit ki shqiptarë vë nëmë botës, të kini me di sonë të kom një loj, dy të vitu me jenë, me enkën, me të bështjokën, ju kësha lutë ki shqiptarëve, kush kini zemrë shqiptarë dhe me kini ndjenë shqiptarë bërë tonë në një muhe, është me denim, me ka premtu zeka, të më thonë zeka, burgët, hinë me to, se dhëtë një mëj, denim dekje, edhe për atare e kom pranu lojen, loj është me denim e veshë fistanin. Çe tup, ku me vesh fistonin, kofë që në hupi lojnë, do të vesh fistonin. Kofë që a i hupi lojnë, do të vesh fistonin. Ju përshëndetit të tonë vë kishë shqiptarën me këtë video, e përshëndetit dhe zekën që im kanë thonë me hime to me luë, edhe për ata kom pranu lojën, edhe sonë të në 8 ora, ja fillon loja. Ju lutë në të tonë vë kejtë me orë, me në përqilë, me në njekë të këshymë, kush për fitën, kush për vesh fistonin. Kofë që i vetë pse rasimi për bëksit e nime, orë sistemi të i toë këtë ashtu, për i nati me bështë një akum lidhë dhe me ka premtu, diko shumë njeri me zemat modhe dhe do t'i loj, i shola po të zote dhe përfitojna. Ju përshëndeti me këtë video, shien të e tora, ju duha shumë kalufë se që va mirë.